Bashkimi Europian nuk është gati për të zgjeruar në vitin 2030, kështu thuhet në një dokument prej 60 faqesh të hartuar nga Gjermania dhe Franca, sipas të cilit koha nuk mjafton që vetë Unioni të kryej reformimin e institucioneve të tij. Lidhur me këtë proces, dy vendet themeluese të BE-s propozojnë një skem me më shumë opsione për të reformuar edhe traktatet unitare të ti. BE nuk është gati të presë antarë të rinj, institucionet dhe mekanizmat vendimarës nuk janë projektuar për një grup prej 37 vendesh, dhe në gjendjen aktuale është e vështirë edhe për vetë 27 antarët të menaxhojnë krizat në mënyrë efikase dhe të marrin vendime strategjike, thuhet në dokument. Raporti i përgatitur nga një grup prej 12 ekspertësh të pavarur ishte komisionuar fillimisht nga ministri francez për Evropën, Laurence Bon, dhe homologja gjermane Anna Lührmann në janar për të reflektuar mbi reformat që Bashkimi Evropian duhet të ndërmarrë në mënyrë që t'i përshtatet zgjerimit në të ardhmen, ku nuk anashkalohet asrritja e buxhetit të përbashkët. Sa i takon përpjekjeve të vendeve aspirante, ato nga ana e tyre duhet të plotësojnë të gjitha kriteret e antarësimit brenda një date që i paraprin 2030-s. Gjithashtu, dosja vendos për vendet në fjalë si prioritetin kryesor mbrojtjen e një parimi themelor siç është shteti i së drejtës.